Ndërkohë, opozita për 3 orë do të protestojë sot, një protestë kombëtare të thirrur dhe qëllimi kryesor duket se është bllokimi i 6 akseve kryesore nacionale. Anesi Baramemaj, nuk e di nëse ka mësuar të tjera detaje mbi organizimin e protestës sot. Është një protestë në fakt e thirrur prej javësh në Partinë Demokratike, ku do të ketë bllokimin e 6 akseve kryesore dhe drejtuesit e Partisë Demokratike dhe deputetët do të ndanë sipas zonave, ku do të ketë edhe bllokim rrugësh. Deputetët e Veriut, të Qarkut të Shkodrës dhe të Kuksit dhe të Lezhës do të jenë në pikën kryesore të bllokimit në Veri, ku do të jenë në kryqëzimin e Milotit, një kryqëzim i cili lidh disa nga rrugët kryesore që të çojnë drejt veriut të Shqipërisë dhe kufive me Kosovën apo dhe me Malin e Zi. Ndërkohë deputetët e Durrësit dhe një pjesë e deputetëve të Tiranës do të jenë në rrotullimin e Shkozetit, ku do të bashkë me qytetarët do të tentojnë të bllokojnë qarkullimet e të gjithë makinat dhe automjetet dhe qytetarët që do të kalojnë rreth orës 17 deri në orën 20 në këtë pikë kryesore të qytetit të Durrësit. Ndërkohë deputetët e Tiranës dhe drejtuesit më të lartë të Partisë Demokratike do të jenë tek sheshi Shqiponja, ku do të bllokojnë të gjitha hyrjet dhe daljet e qytetit të Tiranës, i cili është një prej pikave kryesore, pasi lidh pothuajse të gjitha rrugët kryesore të Shqipërisë nga veriu në jug. Ndërkohë deputetët e tjerë të Lushnjës dhe të Kavajës, por edhe nga Elbasani do të jenë në rrethullimin e Rrogozhinës, ku do të bllokojnë pikën e radhës që demokratët nuk do të lejojnë qarkullimin e automjeteve në mënyrë të lehtë. Ndërkohë, një pjesë e deputetëve do të jenë edhe në rrethullim e Bradasheshit, ndërkohë dhe pjesa tjetër e deputetëve do të jenë në Levan, ku do të bllokojnë këtë pikë tjetër kryesore të qarkullimit të automjeteve që shkojnë drejt qytetit të Vlorës, Sarandës, Gjirokastër apo edhe kufirit me Greqinë. Faleminderit Anesi.